Mirëmbrëma, takohemi sonte për të çelur sezonin e ri të emisioneve Kapital në Vizion Plus. Do t'jemi edhe si më parë në orën 20:30 çdo të premte për të sjellë këtu në studio tema të dobishme, interesante për ju të aktualitetit politik, por jo vetëm. Ajo që mund t'ju siguroj është se Kapital do të vijojë të mbetet i paanshëm, i pandikuar, i hapur dhe pa paragjykime për çështjet dhe për të ftuarit e mi në studio. Sonte në këtë emision të parë për këtë sezon, kam kënaqësinë të kem në studio ambasadoren e Bashkimit Evropian në Shqipëri, zonjën Romana Vlahutin. Mirëmbrëma, mirë se erdhët dhe faleminderit që jeni sonte këtu. Thank you for having me. Faleminderit shumë që më ftuat. Është e përligjur kjo ftesë që kam bërë sonte për faktin se muajt që vinë do të jenë vendimtar për marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Përse? Sepse do të mësohet nëse Bashkimi Evropian do të hapë negociatat me Shqipërinë për antarësim apo jo. Zonja Vlahutin, pak ditë më parë në një takim në Tiranë, keni deklaruar pikërisht se muajt e ardhshëm do të jenë vendimtar për hapjen e negociatave. A mund na thoni më konkretisht pse do të jenë vendimtar këta muaj? You know that our dynamic of annual Ju reports e has dini changed. që dinamika e raporteve tona vjetore ka ndryshuar dhe raporti tjetër do të vi në pranverë. Dhe ne tani duhet të bëjmë gjithçka që kemi në dorë, gjithçka që mundemi që të përmbushim elementet e fundit dhe kërkesat e fundit në mënyrë që komisioni me siguri të plotë të rekomandojë që me Shqipërinë të çelen negociatat e antarësimit. Po aq e rëndësishme do të jetë edhe fakti që të gjitha shtetet anëtare të sigurohen që Shqipëria ka arritur në një pikë ku thuhet pra që kjo është që të gjitha shtetet anëtare janë dakord me këtë sugjerim. Në këtë takim që përmenda ju keni nënvizuar, si edhe më parë, të gjitha aspektet që kanë të bëjnë me shtetin ligjor, sidomos në luftën kundër krimit të organizuar, përfshirë këtë herë edhe shfarosjen e kultivimit dhe tregtisë së Cannabisit. Nuk jam gabim nëse them se nuk e keni përmendur më herët listën e përparësive në këtë mënyrë. Këtë çështje sikur nuk e keni përmendur më përpara. Përse? I think you're absolutely wrong, and if you look Mendoj at që my në fakt e keni tërësisht gabim, sepse po të shikoni në fakt fjalimet e mia dhe deklaratat publike, unë gjithnjë, në fakt gjithnjë e kam përmendur 5 prioritetet kyçe, duke përfshirë këtë luftën kundër krimit të organizuar. Dhe kjo është një gjë e cila është me ne që prej fillimit, pra që prej fillimit ka qenë e qartë që ne kemi thënë që në njërën anë pra kemi gjithë të përpjekje me reformën në drejtësi, si edhe fokusin që duhet mbajmë të 5 prioritetet kyçe në vetvete. Cannabisi ose lufta kundër narkotikëve është pjesë e luftës kundër krimit organizuar, kështu që ka qenë gjithnjë një prej 5 prioriteteve kyçe dhe ka qenë gjithnjë një mirëkuptim që duhet ketë ecuri në këtë fushë në lidhje me të 5 prioritetet kyçe. Kështu që po të lexoni në fakt me kujdes të gjitha fjalimet e mia do ta shikoni që kështu është. Pra ju mendoni se e keni ngritur zërin sa duhet në këtë çështje? E bëra pyetjen sepse ka pasur aty këtu edhe komente që nuk e keni nënvizuar sa duhet. Yeah, very much so. Jo, është bërë shumë. Dhe në fakt po mbaj mend, biles po më kujtohet dhe tani po shikojmë rezultatet e atyre fluturimeve mbikëqyrëse mbi vend që janë bërë nga Guardia di Finanza. Mbaj mend fort mirë një takim që ne patëm me ish kryeministrin e atëhershëm zotin Peleshi dhe ambasadorin Lu përpara një viti e gjysmë, kur ishin elementet e fundit të strategjisë që po diskutoheshin. Pra shumë punë është bërë dhe jo gjithnjë përpara kamerave të televizioneve, por një punë tejet e madhe është bërë për shumë kohë të gjatë në mënyrë që ne të gjithë arrinim në këtë fazë ku jemi tani. Sigurisht do të ketë një vlerësim zyrtar të kritereve, mënyrës se si Shqipëria i ka përmbushur kriteret, përfshirë edhe luftën kundër Cannabisit, por para sa mund të shohim deri në këtë moment dhe cili është vlerësimi juaj, si është Shqipëria në këtë moment me luftën kundër Cannabisit? Është një problem i njohur, i pranuar edhe nga qeveria, ka qenë një problem i madh në këtë moment, si mund të vlerësohet kjo luftë?
Në lidhje me këtë luftë dhe vlerësimin përfundimtar, ne varemi nga kolegët tanë dhe Guardia di Finanza, e cila ka marrë në fakt asistencë shtesë nga financiare nga Bashkimi Evropian, në mënyrë që fluturimet e tyre mbi territor të mbulonin më shumë territor se që mbulonin më parë. Ajo që kemi dëgjuar prej tyre është që ecuria, progresi është goxha i madh, është mjaft i madh dhe nuk është se dua që të jap në një përfundimtar para se na japin ato opinionin e tyre përfundimtar, pasi janë ende edhe disa fluturime që do të kryhen në vjesht. Megjithatë, më duhet të them që ajo që kemi dëgjuar prej tyre është vërtet e mahnitshme për sa i përket suksesit, kështu që do të shikojmë, pra nuk mund të jem përfundimtare në deklaratën që mund të bëj derisa të na kenë ardhur gjetjet e tyre përfundimtare. Por lufta kundër krimit të organizuar dhe kundër trafikimit të drogës është një çështje e cila në fakt duhet të kalonte në një nivel tjetër. Pra, pati disa operacione të suksesshme në të shkuarën, ju e dini që problemi i Cannabisit dhe i drogës nuk është i ri, ka patur për shembull operacionin e Lazaratit, operacionin e madh të Lazaratit, por ky është ai lloj aktiviteti i cili nuk mund të jetë i her pas hershëm. Prandaj duhet një qasje e plot, jo vetëm nga ana e luftës kundër saj, por edhe nga ana e parandalimit, pra aspekti parandalues, dhe për këtë kemi punuar shumë dhe fort me ekspertë nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në mënyrë që të arrinim në një pikë ku të kishte një plan strategjik për të trajtuar këtë çështje, këtë fenomen. Pra, jo vetëm në anën në fakt parandaluese, por edhe në luftën kundër tij. Kështu që për sa i përket Cannabisit, na duhet që të presim rezultatet përfundimtare që do të na japin kolegët tanë nga autoritetet italiane e më saktë Guardia di Finanza. Megjithatë, krimi organizuar është më i madh se sa vetëm cannabis. Prandaj do të thoshim që pikërisht atë aspektet me cilat do duhet që të merret me vendosmëri qeveria dhe shoqëria shqiptare në muajt në vijim, dhe është shumë i rëndësishëm dhe ne jemi të hapur që të shikojmë pra që do të kemi me ministrin në të ardhmen, sepse do jetë ministria kyçe në lidhje me ecurinë e Shqipërisë, sidomos në lidhje me çeljen e negociatave. Ne të gjithë kemi punuar së bashku, të gjithë shtetet anëtare së bashku me partnerët tanë, në mënyrë që të ndihmojmë edhe policinë shqiptare dhe ministrinë e brendshme, në mënyrë që të kishin edhe kapacitete më të mëdha, në mënyrë që krimi organizuar të luftohet në mënyrë suksesshme. Por një pjesë shumë e rëndësishme e saj është pjesa e gjyqësorit. Kështu që kur flasim për 5 prioritetet kyçe, ne flasim për 5 prioritetet, të cilat ndahen së pari, kemi administratën publike, gjyqësorin, pastaj krimin organizuar, luftën kundër korrupsionit, drejtat e njerëzit, por në fakt 3 prej këtyre të 5-ta kanë të bënë me sundimin e ligjit. Dhe ja është pra një rreth i madh, nuk mund që të kesh një element pa patur të tjerët. Ajo që kemi parë ne, ose aty ku kemi parë ne mangësi, ka pasur të bëjë me pjesën e ndjekjes penale në gjyqësor, ndaj ne vërtet shpresojmë që elemente të tjerë të reformës që po bëhen pra në reformën e gjyqësor dhe tek vetimu, tek vlerësimi, ne shpresojmë pra që do të jenë vërtet të dobishëm në luftën kundër krimit të organizuar. Zonja Vlahutin, në javët e fundit njerëzit në Shqipëri kanë dëgjuar jo pa shqetësim lidhur me disa alarme, mund të themi, që kanë ardhur nga disa vende të Bashkimit Evropian, si nga Franca apo nga Holanda, lidhur me çështjen e vizave. A ka vend për tu alarmuar për njerëzit që punojnë dhe jetojnë në mënyrë të ndershme në Shqipëri, që nuk kanë sigurisht të bëjnë me rastet e elementëve kriminal apo që shkelin ligjet në vendet e Bashkimit Evropian? A ka vend për alarm? Pikërisht këtë po përpiqemi që të themi, edhe kemi kohë që përpiqemi ta themi, ata që mendojnë që mund të fitojnë azil në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian duhet të kuptojnë që kjo gjë nuk është e mundur. Shqipëria nuk është pjesë e atij grupi vendesh ku mendohet pra që në ato vende në fakt persekutimi është aq i madh sa atëherë ka vend për logjikën e azilit. Përkundrazi, ka mënyra të ligjshme me
cilës njerëzit mund të udhtojnë, të arsimohen, të punojnë madje. Por shfrytëzimi apo abuzimi me këtë sistem është, do të thotë që pak njerëz shfrytëzojnë dhe abuzojnë me sistemin dhe pastaj bie keq të tjerëve, por në momentin që ka ndodhur këto gjëra, ne natyrisht jemi lidhur me Ministrinë e Brendshme dhe më duhet them që përgjigjja për tyre ishte e menjëhershme dhe kolegët në Ministrinë e Brendshme menjëherë vunë një sër masash që kishte të bënte për shembull me në aeroport, në aeroport, në kufi, në pika kufitare, në mënyrë që të mos kishte abuzim të regjimit pa viza, cilin e gëzon Shqipëria tani. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, pra kredibiliteti i kësaj është shumë e rëndësishme. Dhe komentet që na kanë ardhur nga shtetet anëtare janë që disa po rivlerësojnë këtë përgjigje, por në përgjithësi është kuptuar që autoritetet shqiptare kanë në mënyrë shumë të qartë kanë lexuar mesazhin dhe kanë bërë edhe të gjitha gjërat e duhura në mënyrë që të kontrollohet ky problem. Federica Mogherini, zëvendës presidente e Komisionit Evropian, 2 ditë më parë në takimin e Slovenisë, përsëriti se e ardhmja e Ballkanit, e gjithë Ballkanit është në Bashkimin Evropian. Përse shprehen kaq të sigurt zyrtarët e Bashkimit Evropian për këtë gjë, në një kohë që Ballkani mbetet ende një rajon larg standardeve të Bashkimit Evropian, të Unionit? Pse jemi të sigurt, sepse unë mendoj që mjafton të shikosh hartën e Europës dhe është shumë e qartë që të gjitha këto vende nuk janë në Europë dhe nuk janë Europë thjesht gjeografikisht, por edhe për sa i përket kulturës, historisë, identitetit, të gjitha këto vende kanë europian, banor europian. Po si mund të kalohen këto vende në Bashkimin Evropian? Atëherë kjo është një gjë e cila kërkon punë të madhe, sepse ndryshimi, dhe unë fakt jam përpjekur që ta përsëris këtë gjë, ky ndryshim është një ndryshim shoqëror, një ndryshim i cili ndryshon jo vetëm mënyrën se si funksionojnë institucionet, por edhe disa zakone të theme. Kjo do të thotë që është shumë punë, ka qenë një punë e madhe për të gjithë. Ballkani ndoshta ka pasur disa disavantazhe që në fillim. Shqipëria më ndryshe nga pjesa tjetër e rajonit, që ka qenë në një konflikt të tmerrshëm, por mendoj që të gjithë jemi në rrugën e duhur dhe një gjë e cila mendoj që është shumë e rëndësishme dhe mund ta them këtë nga përvoja ime personale, që ndryshimi në vend nuk ndodh ditën kur një vend bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian, por ndryshimi ndodh më herët, më parë. Prandaj kjo periudhë është vërtet kyçe, vendimtare për të gjitha vendet të cilat janë drejt antarësimit. Është kaq thelbësore dhe kyçe sepse duhet të tregosh njerëzve që të gjitha që këto reforma kanë vetëm një synim. Synimi është jeta e tyre të përmirësohet, të bëhet më e mirë. Dhe mendoj që ky është një mesazh shumë i mirë të cilin ne duhet vazhdojmë ta përsërisim, e të vazhdojmë me reforma, pra nuk është diçka abstrakte. Do të thotë që të ndryshosh jetën tuaj për më mirë, për sa i përket shërbimeve që ju jep shteti, në lidhje për shembull me sistemin tuaj ligjor, se si respektohen të drejtat tuaja, se si mbrohen të drejtat edhe të drejtat bazë dhe themelore të njerëzit, e drejta juaj për të punuar, pra në një zhvillim ekonomik, pra ka disa elementë të ndryshëm të cilët unë do të thosha janë shumë të rëndësishëm dhe unë i përsëris, si për shembull gjëra si siguria e ushqimit, mjedisi, të gjitha këto gjëra që ju bëjnë të shëndetshëm dhe të lumtur, do të thosha. Ju dëgjova me vëmendje, po më lejoni të përsëris diçka. Kur publiku në Ballkan i flitet me optimizëm për të ardhmen në Bashkimin Evropian, duket nga një anë si çudi në një kohë që vetë Unioni është i përfshirë nga pikpyetje, dilema që rrjedhin prej procesit Brexit, apo edhe rrymave të tjera që janë të forta, anti-europiane brenda vetë Unionit. Pra, unë do të thosha që pesimistët thonë se të flasësh në Shqipëri për integrimin në Bashkimin Evropian është si të ofrosh një luk bosh. Unë jam
nuk jam fare dakord me këtë dhe nuk jam dakord jo vetëm me premisën e parë, po dhe të dytën e deklaratës apo pyetjes tuaj. Së pari, unë sapo jam kthyer nga një javë në Bruksel, ku ne patëm konferencën vjetore të ambasadorëve të Bashkimit Evropian. Ka qenë një përvojë vërtet fantastike, sepse së pari ne biseduam me të gjithë udhëheqësit tanë, që nga presidenti Juncker, natyrisht edhe me përfaqësuesen e lartë, dhe është shumë e qartë që Bashkimi Evropian është në një moment, ndodhet në një moment të mirë, që Bashkimi Evropian është gjithnjë, kërkohet gjithnjë e më shumë që të luaj rol në arenën ndërkombëtare botërore dhe unë u lumturova shumë që e ndjeva këtë fuqi, këtë përforcim, sepse më ndihmon dhe mua ta transmetoj tek puna ime. Sa i përket Ballkanit, një gjë e cila për mendimin tim është shumë e rëndësishme për të kuptuar, tejet e rëndësishme, është tranzicioni, modernizimi që ofrohet nga procesi i zgjerimit, është një proces në vetvete. Pra, nuk është se hyn në një dyqan dhe të gjitha gjërat janë gati. Por në fakt do të thotë të ndryshosh mënyrën se si bën gjërat dhe ajo që them unë është që është si të marrësh një software për kompjuterin, gjë e cila ju bën të fortë dhe të barabartë me të tjerët në këtë treg evropian. Pra, nuk është një gjë e cila ju vjen nga jashtë, dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe duhet kuptuar. Është një gjë që vjen prej jush, nga brenda, dhe ndryshimi do të jetë në shoqërinë tuaj dhe është në institucionet tuaj, në shoqërinë tuaj. Dhe nëse do të më duhet të përdorja një fjalë e cila ndoshta do ta shpjegonte më mirë atë që ndodh me procesin e zgjerimit, është fjala modernizim. Dhe ajo që po bën Bashkimi Evropian, si dhe delegacioni i Bashkimit Evropian, është që po përpiqet të ndihmoj Shqipërinë dhe kolegët e mi në vende të tjera ndihmojnë vendet e tjera të rajonit që të merret dia, njohuritë e duhura, si edhe e gjitha struktura e vërtet kapacitetet institucionale që do t'ju bëjnë të njëjtë me Bashkimin Evropian. Zonë Vlahutin, Ballkani konsiderohet si një rajon me siguri të brisht, ku rrymat ekstremiste dihet që e kanë përgjithsisht të lehtë që të gjejnë të çara për të shtrirë ndikimin e tyre. Dhe sigurisht që kjo besoj se është një nga arsyet se përse Bashkimi Evropian vijon të kujdese dhe të shoh nga afër këtë pjesë të Europës, këtë cep të Europës. Pyetja ime është sa e përli Shqipëria këtë vëmendje të Bashkimit Evropian në këtë aspekt? Unë nuk jam tërësisht dakord me premisën tuaj. Problemi i pjesës më të madhe të Ballkanit ka ardhur pas shpërbërjes së Republikës Federale të Jugosllavisë dhe ka elemente të ndryshëm dhe probleme të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me të duke përfshirë çështjet të krijimit të shtetit, të identitetit e të tjerë. Ndërsa sa i përket sfidave të sigurisë, unë mendoj që të gjitha shtetet e dobta ose më të dobta ose shtetet që nuk kanë sundim funksional të ligjit janë me përkufizim një sfidë më e madhe për sigurinë, sepse nuk ka kontroll të plotë të gjitha proceseve në vend. Por unë po ashtu besoj se Ballkani mund të jetë edhe ofrues, furnitor i sigurisë dhe mendoj që kjo është shumë e rëndësishme në veçanti në lidhje me Shqipërinë, që identiteti i vlerave shqiptare të Shqipërisë është shumë i qartë, që Shqipëria është një partner tejet i fortë në lidhje me të gjitha elementet dhe zgjedhjet e sigurisë. Shqipëria është dhe të politikës jashtme, Shqipëria është antari i NATO-s, ndaj në këtë kuptim, unë do të thosha që Shqipëria është një partner dhe mund të jetë burimi një mbështetje të madhe dhe të fortë për sigurinë. Ndryshojmë pak sa temë, flasim për zgjedhjet në Shqipëri, zgjedhjet politike. Sigurisht jemi ende në pritje të raportit përfundimtar të Odirit. Megjithatë, kemi pasur kohë të mjaftueshme për të vlerësuar gjithsesi se si u zhvilluan zgjedhjet në Shqipëri. Ju ç'mendoni? Si u zhvilluan zgjedhjet në Shqipëri?
Opinioni ynë u shpreh, mendimi ynë u shpreh menjëherë pas zgjedhjeve, ne po ashtu I vëzhguam zgjedhjet, e kuptojmë që ka ende një sër çështjesh të cilat duhet të ndryshon, elementesh në lidhje me organizimin e zgjedhjeve. Unë mendoj që të gjithë kolegët e mi, sepse të gjithë përfaqësuesit ambasadorët e shteteve anëtare kanë vëzhguar zgjedhjet dhe të gjithë bien dakord dhe kanë rënë dakord që ka nevojë për përmirësim, ka ende shumë punë për të bërë. Unë personalisht kam qenë rreth mbi 30 qendra votime dhe kam parë çdo gjë, që nga zgjedhje shumë të rregullta e deri në disa vende për shkak ku ka qenë shumë interesante që të shihja se çfarë bënin 30 çuna që rrihen përpara derës së qendrës së votimit. Por ajo që më përpjekur ne që të bëjmë duke shtyr pra është dhe do të vazhdojmë në këtë, është që duhet të ketë një reformë të duhur zgjedhore. Ka rekomandime të qarta të Odirit nga zgjedhjet të mëparshme, cilat nuk janë ndjekur dhe më e rëndësishme është depolitizimi I zgjedhjeve, që do të thotë që zgjedhjet duhet I përkasin qytetarëve, jo partive politike. Dhe unë mendoj që këtë herë reforma zgjedhore duhet të fillojë që me ditën e parë të punës së parlamentit, të kuvendit, jo në momentet e fundit që të mos arrihet dot shumë. Siç e thatë edhe ju, raporti përfundimtar I Odirit do të dalë, ne do ta studiojmë atë, do të publikohet, pra ne do ta studiojmë atë me kujdes dhe reagimet me njëherë pas zgjedhjeve, mendoj që tregojnë që ka pasur pak kundërshti dhe pak kërkesa për rinumërim, pra jam shqyrtuar dhe mendoj që të gjithë partnerët në proces kanë pranuar rezultatin e zgjedhjeve dhe kështu e kemi kuptuar edhe ne. Të gjitha palët e pranuar rezultatin e zgjedhjeve, por jemi dëshmitar të ditëve dhe të javëve mbas zgjedhjeve se opozita në fakt thotë që zgjedhjet u blen dhe ky është qëndrimi I opozitës. Kanë këtë pozicion, do të shikojmë se çfarë do të thotë pra Odiri. Është e rëndësishme që të theksojmë që natyrisht që një nga gjërat që u ra dakord është që të kishte ministra teknik me ministra pra dhe ka pasur reagime të menjëhershme të cilat nuk mund kanë qenë të tilla që nuk mund të themi që zgjedhjet janë bler, por gjithsesi siç e thash, ndoshta të gjithë ne të tregojmë pak më shumë durim sepse raporti Odirit do të publikohet së shpejti, por vlerësimi ynë paraprak, siç e thash, ka qenë, dhe siç e kemi thënë në fakt edhe publikisht që në fillim, ka ende shumë për të bërë, por ne menduam që këto zgjedhje ishin okay, ishin në rregull. Pra, unë siç ju thash, kam shkuar në 30 vende të ndryshme, qendra votimi, ku njerëzit më pas edhe kemi qenë ku njerëzit po numëronin dhe më duhet ju them që disa prej këtyre personave ishin vërtet heronj dhe janë heronj, sepse po numëronin për orë të tëra, 40-45 gradë ishte temperatura, pra ishte një proces që do të qartë që duhet modernizuar dhe siç e thash, puna për reformën zgjedhore duhet të fillojë menjëherë. Zgjedhjet Vlahutin do të bëjmë ndërprerje të shkurtër, takohemi në pjesën e dytë pas pak në Kapital.